e djela gdhiu. Sa e ndryshme ishte ajo nga të djelat që kaloja në shtëpi. Nuk isha me vete as një li bërë të shendë që të mungu shëllonte. Moti ishte i mirë, djel ishtë ndriste dhe ajri ishte i këthjelët. Donë dimri kishte filuar, malet dhe fushat ishë stolisur me një bukurit të pashoqe. Mirë po, në të halë që isha unë, Asgjë nuk mund të angushlon apo gëzon shpirtin tim të vrarë. Solë ndërmën të djelën e kaluar dhe i hithëruar thash me vete. Që njerës kisha pranë atere, e që njerës kam tani. Që fjallë dë gjoja atere, e që zeza dë gjoj tani. Nuk kisha uj asë për të larë duar dhe fytyron. Rotullë kisha njerës që së qanin kok asë për perëndi e asë për njeri. Tërë ditën e ditës dë gjoja fjallë të ndyra dhe asë kush nuk ujtoj të thoshte, ku je perëndi, kryu e si jim. Në ato qaste e qmova edhe më shumë ditën e djelë dhe thash, lumë si ata që janë mes të besimtarve dhe gjenë ngushëlim në fjallën e përëndisë.